mendoj Bjeta që ne çfarë do lloj brezi, jo vetëm brezi jon, por edhe breza të kaluar, ne jemi rritur me idenë që ne duhet i prindërojmë prindrit dhe jo prindrit na prindërojnë neve. Çfarë do thot? Sigurisht që prindrit na sigurojnë neve gjërat bazike, materiale, ushqimi, veshjet, shkollimet, gjitha. Por në ndjesi jemi ne që prindërojmë prindrit. Pra kujdesemi që të bëjmë të lumtur ata, të marrim konfirmimin e atyre, gjithçka që ne bëjmë të japi emocione pozitive për ta, por jo për neve. Ndërkohë që prindrit supozohet që çdo vendim që ata marrin të jenë për të mirën tonë dhe ta bëjnë neve të ndihemi mirë, të ndihemi të sigurt në familjen tonë. Por pyetja është se si ndihet fëmia me vendimet e prindërve, nuk është se bëhet ose janë shumë të rrallë prindrit që i bëjnë, edhe është me fat kush i ka prindrit atë tillë. Se është e vajzat, është sepse edhe arsyet që dha Suela edhe arsyet e tjera vazhdojnë të qëndrojnë akoma, është që ne i konsiderojmë vajzat si ata që na ndrisin shtëpinë ose na hizojnë shtëpinë. Pra nëse vajza sillet ashtu sikur se familja jonë patriarkale, edhe pse jemi në 2023-in jashtë Tiranës, vazhdon të ekzistojë dhe dominojë, në të kundërt pastaj vajza është turp edhe veprimet që ajo bën me trupin e saj, me ndjesitë e saj, se trupi është gjëja e fundit, po edhe me ndjesitë e saj, për ne pastaj për familjet tona konsiderohet turp. Ky tregon që familja... Se si baba, dua të dëgjoj. Familja, shoqëria dhe shkolla, kemi thënë gjithmonë, është një tregon shumë i rëndësishëm. Kam filluar të kuptoj çdo të thot prindërim prej vërteti, mbasi që unë im bëri 13-14 vjeç. Dhe bëra një deklarat që s'kam për ta heqë në jerë, dhe them, çfarë ndodh këtë e mbrapa, është një fushë minuar që ne nuk dim se ku ecim dhe ku shkelim, nuk dim çfarë do shpërthejmë. Të gjitha referencat është turp, gazi botës, mos e bëj këtë. Këto janë ndjesi që ne themi Shqipëria, Shqipëria, po ju garantoj gjithë bota është njësoj. Se e në Gjermani, se e në Francë, kudo që t'jesh, familjet janë të njëjta.